kryes kundër marrëveshjes mini Schengen Ballkanit. Pse pikërisht po Gradeci, çfarë është diskutuar dhe çfarë do të bëni për të qenë kundër kësaj marrëveshje? Zgjodhëm qytetin e Pogradecit për të reaguar kundër marrëveshjes së mini Schengenit ballkanik, që për ne nuk është gjë tjetër vetëm se një Jugosllavi e re, sepse disa kilometra nga ky liçen, pra në qytetin e Orit, do mblidhet Rama dhe Vučić, pra tradhtari i Shqipërisë, dhe në Pogradec ishin patriotët për të kundërshtuar këtë marrëveshje, dhe në qytetin e Orit është kryeministri i Shqipërisë, i cili po ndjek një agent personale dhe të paautorizuar, të pakonsultuar me askënd. Për ne kjo nuk është gjë tjetër vetëm se Jugosllavia e re, siç e thash edhe më herët, për arsye se nuk është Kosova në këto bisedime, dhe Rama po bisedon pikërisht me Aleksandar Vučić, i cili ka qenë ministri i propagandës në qeverinë e Kasabit Ballkanit Slobodan Milošević, dhe nuk është një politikan modern, një rënë nga qielli, dhe po hapim një faqe të re të historisë, por ky njeri ka qenë përgjegjës për masakrat që janë bërë në Kosovë, për genocidin dhe spastrimin etnik, dhe ende sot Serbia nuk ka kërkuar një ndjesë të pastër në lidhje me këtë çështje. Mini Schengeni Ballkanik është një Jugosllavi e re edhe për një arsye tjetër, sepse ne e dimë që tregu i madh i Eurazisë që po lançon tani me Rusia që dhe Serbia ka firmosur, ka një ofertë konkrete për Shqipërinë. Logoja që ne kemi zgjedhur ose më saktë slogani është për shqiptarët dielli lind rendin, pikërisht për të bërë një fjetë për gjithë qytetarët shqiptar. As nuk kemi ministër në mbaj peng vokacionin e një populli i cili ka qenë perëndimi. Edhe në 46-ën, kur ne do të bëheshim Republike Shtate Jugosllavisë, kur Enver Hoxha donte të na bashkonte me Titon dhe unifikuan doganat dhe leku do kthehej në dinar, edhe atëherë vokacioni i shqiptarëve ka qenë perëndimi, pavarësisht se u mbajtën 50 vjet peng. Sot jemi në të njëjtat kushte dhe ne i bëjmë thirrje edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian që shqiptarët janë me ju. Kryeministri Rama nuk na përfaqëson më në këto momente dhe jemi këtu në Pogradec për të bërë një ndarje të madhe midis popullit shqiptar dhe agjendës personale të Ramës. Nga ana tjetër ju bëjmë dije se kjo është tryeza e 6. Ne më herët kemi qenë në Tiranë, në Shkodër, në Elbasan, në Gjakov, ku kemi pasur një pritje të jashtëzakonshme nga profesor doktor, njerëz shumë të angazhuar që i dhanë një tjetër drejtim kësaj kauze kombëtare. Para dy ditësh ishim thjerë. Sot në Pogradec dhe tryeza do vazhdoj edhe në Maqedoninë e Veriut, Malin e Zi dhe kudo ku ka shqiptar. Pra jemi këtu për të reaguar dhe për t'i thënë shqiptarve që ne jemi gjallë dhe në këmbë dhe për të treguar vokacionin ton nga perëndimi dhe jo nga lindja. Një pyetje kam dhe për kryeministrin që doja t'ia drejtoja nëpërmjet medias tuaj. A jeni konsultuar ju zoti kryeministër me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian në lidhje me këtë mini Schengen ballkanik? Kjo nuk është reagimi i parë që ju bëni. Keni qenë fort të angazhuar me protesta kundër marrëveshjes së detit nëse ju kujtohet. Do vazhdoni ta mbroni fort edhe këtë pjesën e marrëveshjes së mini Schengenit ballkanik? Ne prandaj nisëm këtë kaos, sepse kur u fol për herë të parë për mini Schengenin ballkanik në Novi Sad, kur ne prisnim një po për çelën e negociatave, por që u bë jo, ju e pa ç'a ndodhi në Maqedoni, kryeministri u dorëhoq, ndërkohë që kryeministri on vazhdon ende në detyrë, e ka të ngjitur karrikën pas të pas dhe apo jo. Dhe në këto kushte ne të frymzuar dhe nga protestat kundër faljes detit Greqisë dhe një marrëveshje të mbetur tentativë të atëhershme të Ciprasit dhe të Ramës me 8 prill 2018 me rastin e pashëve ortodokse që do bëhen në Korçë, organizuam 17 protesta kundër kësaj marrëveshje që për ne ishte korruptive dhe tradhtare për Shqipërinë dhe ajo marrëveshje dështoi. Tiem realist nuk është se dështoi vetëm nga neve, ne ishim një zë që i dolëm kundër. Edhe kësaj radhe po bëjmë të njëjtën gjë. Duam ta ndalim mini Schengenin ballkanik, jemi kundër Jugosllavisë re, ne po reagojmë, ftojmë qytetarët e tjerë që të na bashkohen. Nuk e di se si do shkojë fati kësaj historie, por ne jemi këtu dhe ne do të vazhdojmë. Kërkoj dhe ndihmën e palëve të treta në këtë çështje, të cilët duhet ndalen. Ashtu siç bën me marrëveshjen me Greqinë, jemi në të njëjtat kushte tani. Shpotojeni shqiptarët, partnerë të nderuar ndërkombëtar, sepse ne nuk e meritojmë lindjen, ne duam vetëm perëndimin. Edhe shpreha epokale, duhet thënë, vitit 90, dhe duam Shqipërinë si gjithë Europa e dëshmon këtë.